Ojina, përshëndetje. Prona. Si je? Që kemi? A jemi? Si je? Mirë, si po dukesh? Mirë, faleminderit. Shumë mirë po dukesh. Me të vërtet? Po, po. Faleminderit. Qa bëhet një nga Kosova? Kneja, qka zbohet knej? Qka lovë rrugës? Shumë mirë. Rruga ishte mirë, borë nuk ishte shumë. A lovë? Aj, nga pak, veç pak. Okej. Ti mirë? Mirë dhe në këto në lokal. Fillimisht faleminderit që më pranove në takim, ose që më zgjodhe në takim. Shumë faleminderit. Kur qom. Po, të shtyvi... Më pëlqej komplimenti, jo. A, da të desha të pyesja, të shtyvi diçka që... Po, ashtu ke loja dhe komplimenti, jo, të më pëlqej pak ma shumë se tjerë. Qka të ka tërhek me ardhë në emisionin të na, të ka pëlqin a i qikështo, e kina i pëlqem të veçanta, po... Mu më ka pëlqyën emisionin në tërsi, dhe me thonë që është emisioni dashuris. Unë e kam thonë që mu televizionin nuk është që më pëlqen shumë, të si jam i prirur për televizion. S'ke qenë ajo në emision? Jo, nuk kam qenë asnjëherë në asnjë me emision. Është hera parë për mu? Është hera parë për mu në emision. Dhe as me kamera nuk kam punu në ajerë, është hera parë që unë po shofë kamera. Okej, kemë... Do shta mund të kemë pak emocione. Po, normal. Po që hajtë se kalojnë. Të kaloj, normal. Po. A ki pas na i pëlqem veçantë për na i qikat, a... Jo. Se ta shtë ti na ki po, dikush nështë atë ka tërhek me diqka... Po, më ka tërhek. Do me thëmë veçpamja e fiziku, do me thëmë. Më ke tërhesh ti edhe Agnesa. Këto të dy goca, do me thëmë që më kanë tërhesh më shumë. Nga pamja fizike, nga pamja fizike. Tjera cenes të kanë tërhek të na. Tjera cene. Ti më ke të rek më shumë se mje duk shumë e fort, shumë vajze shëndechme, shumë qike shëndechme, do me thë. Dhe më pëlqen që ke bërë karrierë, ke hap lokal, ke bërë biznes, më pëlqen që je futur, ke forcat. Dhe ndje mirë, do me thënë, që një femër të bëj këto gjërat. Sepse edhe unë jam i mashku, që kam punuar që 14 vjeç, edhe ja di vështirësit punës, kam bujt edhe shumë, kam qenë edhe emigrant. Apo? Pa, kam qenë ja 2 vjetë në Suedi. Ki punu atje? Kam punu, pa. Ta shamire shme lajsem? Po, ta shmere me guzhin. Vetëm u guzhinë? Pa, kam edhe një biznes timi. Shumë mirë. Mu edhe mu më pëlqen shumë të mere me biznes, jam tip lideri në biznes, jam shumë punëtor i futem punës me kokë, do me thonë. Këto, do me thonë. Shumë mirë. Në lidhje kështu me femrat që shi? Në lidhje me femrat? Kjo është arsye që ka marrë të emisioni, se kote fundit nuk kam qenë mirë. Në lidhje me femrat. Sa ko ke që nuk jenë lidhje? Sa po mendon ti? Pa, unës po mendoj në të bona pytje. Pashtë vetëm të amencoje i qikë. Po spedita, së ndi codit... Unë kam një 2 vjetë pa lidhje. 2 vjetë. Pa lidhje, kështë s'ki pas ja, kontakte heq, as... Ja. Lidhja... As me një femën s'ki pas kontakte, as... Kontakte kam pas, po lidhje jo. Po lidhje jo, okej. Do me thonë, në lidhja fundit ka qenë zhgënjim për mu. Sa të ka zgjata jo lidhja? Po, një vit. A, një vit. Ka qenë zhgënjim edhe s'po mbushet mëndja të lidhëm, prapë. Sepse edhe kam buajtë në panorama. S'ko ke i gatshëm? Jo, s'jam i gatshëm. Pra ndaj e kam marrë edhe fuqinë edhe energjinë, me ardhë thu me qenë i gatshëm. Faleminderit. A e pinë? Po, e pi. Okej. Okay. Se e porosita, ndoshta e pinë. Shumë faleminderit. Si e i gatshëm, do me thonë me... Jo, unë jam i gatshëm. Për diri se e kam marrë fuqinë që kam marrë deri këtu, unë jam i gatshëm. Për lidhje, jam i gatshëm. Edhe të dashuroj prapë, e kam pasur shumë frikë në basë atit asaj lidhjes të dashuroj, sepse kam vuajtur shumë. Dhe tani e kam marrë fuqinë që të dashuroj prapë, do me thonë. Nuk kam më frikë. Por, veç duhet me menu mirë. Që mos rikthehet prapë ish gënjimi si që ka ndodhur. Se në të nëllën, apë? Po normal, kërkush nuk është i sigurt në ditë sotit edhe martesa, mas dhe gjatë vendohen. Po, unë nuk duat të mendoj këtë gjë. Nuk mujna me konë asë një herë, apo kuptan. Unë darjen duat të mendoj fare, ina. Isholla, nuk ndohë shkurë. Po, pra, falim dhe. Po, ta është sigurt, veç
me dek kena dhe me dhonë tjera cene, se di që ndohë veç. Ina ta mundu, mundu mirë është kështo, mos, mu, mos me prish një lidhje nëse është e mirë. Po, shumë ashtu është. Ina ka ndonë në rejt e këty që ke një karakter shumë të fort. Karakter jo të përqep. Je shumë e fort. Aman, atë akullin tënë si duhet, si duhet ta thymë, do me thënë. Ska dalë kërkosh, bërë me ma thy halas. Po di, s'po dalë kërkosh. Ska problem. Se në të nëndin jo, në mirë, avash, avash. Jo, bre, dhe unë mirë, edhe në kam djenja, dhe në djenjat e mija i kam shprej, edhe në kam folë, edhe kam ja parsyje pëse jam kësi njerit. Po tash karakterin kërkosh, ose njerëzit nuk janë krejt njejt, apo kuptan. Unë s'moj me të ndryshu ty, që shjeti, ose që shjam one. Po, normal. Tash normal që edhe, edhe unë di me dash, di me dashuru krejt i di ato, edhe s'jam njeri pa ndjenja, asone. A ke dashuru në jerojna? Po, normal. A t'ka pëlqyr? Po, më ka pëlqyr, po ka fundi jo. Ka fundi jo. A e ke marrë atë fuqin që të dashurosh prap? Po, e gatshme janë me gjithë personin, e gatshme janë. Një e gatshme, më pëlqen. Shumë bukur. Pse jo? Shumë bukur. Po, si, si jeti në një lidhje? Me që ma bërë këtë pyetje, po ta bëjë edhe unë të do me thënë. A ke pasur lidhje, a ka qenë lidhje? Kom pas lidhje, shumë gatë. Lidhja e fundi, kom folë shumë për lidhje në te, nisë. Për lidhje, kom pas lidhje gjata normal, jo të shkurt asë së mpëlqenë, po tash nuk jam lidhje njëherë që një kod gatë. Nisë, në mu s'pon më intereson si ke, si ke qenë lidhje më përpara, dhe dhe më intereson si do jesh mbrapa, do me thanë. Dhe... Je një femër e fort, do me thanë. Besnike jam kështu mbi të gjitha, edhe në lidhje edhe në krejt. Po, kom qef edhe qaj mashkull me kom besnik. Pa tjetë, pa tjetë. Si që po të thosha, Ina, që unë kam punu që 4 me vjetë. Edhe pse fështirë, po, që me bo. Edhe unë i kam qef me umarë me biznese. Kam një mëndje shumë pjellore për biznese. Po, normal edhe unë kom qef me kone pamvarne. Sot majs, komunal. Me qene vetë punësuar, me punu për vetën tënde. Po normal, s'kom qef. Më varë prej kërkujna, as prej familjes tem, as prej vetës ma mirë. Shumë për diri sa kena mundësina, i ka jep zoti mundësit, pse mës me kontë për më varën, me punu vetë. Ina me që përmënde familjen, si të pëlqen të kesh një familje? Si e mendon Ina një familje në të ardhmen? Po, normal, familje normale. Kurse mu do më pëlqenë dhe për shumë një familje madhe, me shumë pjestarë, me shumë njerës. Për tash shumë shumë ashtu së më pëlqenë, tash me kalëzot drejtë. Po, normale, po. Jo, unë jam një tip shumë familjar, bëj shumë mas familjes. Mas familjes bëjna krejt, po... Sa antarë të familjes i ki? 4 jemi ne. Ska këtë shumë. Veç më s'tjanë 10. Jo, 4. Mami, babi, motra. Edhe unë. Okej, okay, kofshit në ime. Falim diri. Po ti sa pjestar jeni familjes? Na, krejt martum jena. Veç unë jam e pa martum. Sa pjestar jeni? 8 jena. Edhe unë, veç unë jam beqar, se edhe motra mu martu. Na, po. Të trashëgohë njerë vlezrit, motrat nuk e di qa ke. Trashëgum janë shëqëratave që dhane, komet. E qëti, avash avash. Qështë kjo, është kismet? Qatë jetë kismet, edhe më mirë ti bësh gjonat avash avash, se sa të shpejtosh edhe të vush pasani. Mrapa. Normal, se sa do është ma fështirë, për gjenerata tona është ma fështirë. Me fështirë. Pa normal. Kurse unë mendoj që gjeneratat e kalume e kam pas më të vështirë jetesen, po dashurin e kam pas më të lirë. Me njën e tjetëri. Kurse ne këtë brezion nga që shofim shumë, jo Instagramet, jo TikTokrat, to gjërat edhe filloj me kërkojmë edhe qikë më shumë. Për disa gjona ata e kam pas ma fështirë, po për disa gjona neve po na bojnë ma dam në ditë sudit. Po pra, jam të gjërat që shef me sy edhe do t'i pregësh me dorë. Se dionë nuk,
nuk kom varna, qas muj me post, nuk menoj qka është, nuk kom varna për Instagramit, apo kuptoni kësë sene, së më tërhekin shumë për shemull. Se ty tërhekin femna që ishe në Instagrama, ki qef mi post, apo? Se qashtu peqet. Jo, jo. Unë kam qef me pas... Se më njës që ashen në Instagram, që ashen jo, syni mi pas, nuk mënesh. Se në Instagram dalin lojloj modelesh, dalin lojloj njërës, kështu që... O, dhe veqish së mund ti, së mund ti shofësh në Instagrami. Kur i ke balë për balë janë më ndryshe. Mund pëlqen të kem në kratë vetës një femër të shëndechme, që edhe nesër pas nesër, fëmijët jenë shëndechme. Se një femër e shëndechme dhe një femër e fort, nxjerr dhe fëmijë të fortë edhe të shëndetshëm. Për këtë arsye, domethënë, unë kra e duaj femër të fortë. Dhe unë kam gjë, unë nuk jam shumë i pasur, Ina. Nuk kam, domethënë, ndonjë kerr të mirë të fundit. Nuk është që kam 2-3 shtëpi, kam një shtëpi shumë thjesht. Po kam një shpirt shumë të pasur. Nuk e di, ti nuk e ndoshta nuk e ke vrejt, sepse jo, jemi njoftë shumë pak. Jo, se nuk ja, edhe kam një shpirt shumë pasur. Unë këtu të shpirti du të shof njeri unë, dhe me thënë. Këtë pasuri e shpirtit, unë du t'ja blej femrës. Jo t'i blej bukurin, dhe me thënë, fizurën, pamjen e jashtme. Për mund kjo ka shumë rëndësi, shpirti, në radhë parë. Që kur të smurë e shti, ose kur të smurë e mund dvite koka, dhe me thënë, cilë një qaj, cilë një gjë, do me thënë, këtë gjë kam qefte femra. Nuk e normal, disa jetë unë kuptu. Normal, është shumë normale. Jo, po të kuptajmë. A ki qef me përgatit shumë? Si me përgatit? Punën tonë, kuzhinjer që je, do me thënë, me femnes ose grus, a pa. Ki qef mi përgatit? Pa tjetër që po, a ki është problem. Kënajsi, është kënajsi, unë i përgatis familjes gati çdo ditë për të ngrënë. Edhe ulemi në një tavolinë dhe hajmë gjithë së bashku. Normal, është ajo shumë mirë. Ajo është kënaqësia ime dhe unë i pyes gjithmonë, të pëlqeu, është e mirë, mos ka shumë krip, mos ka shumë kështu, jo është e mirë, unë prapë pyes, a ju pëlqeu, ju. Shumë thëm, mirë. Më pëlqen në tërësi e gjithë gatimi, shërbimi, ngrënia edhe deri te ti çosh pjatat te lavamani. Më pëlqen e gjithë ky proces. Domethënë, edhe jam tip jam edhe tip aventurier. Vit për vit shkoj në det, do me thoni, bëj pushimet. Malin e pëlqej shumë. Apo? Më shku, po, e pëlqej shumë. Borën e pëlqej. Natyrën e pëlqej shumë. Edhe mund pëlqen natyra shumë. Do me thoni, kur fryjnë ato gjethet e pejmës të natyra, më duket sikur po flasin me mu. Aha. Ai shumë pëlqen. Shumë mirë. Po ty qatë pëlqenë më shumë, deti apo mali? Me të kalëcu drejt, deti më pëlqenë më shumë, po edhe mali më pëlqenë, natyra. Ajri pasër. Po, valla, se unë jom rritë në ajri pasër. Ku i rritë? Pejes. Ku i rritë? Në pej. Në pej? Po. Është qyteti bukur. A ki qenë ajherë? Jo, s'kam qenë. Si është e kam panë foto. Po do fë kam e ardhë me vizitu. Po me shumë mundësi, po. A të pëlqenë shishat kështu me pi? Ose... Po, më pëlqenë shumë. Për e të parë i kam provuar në Greqi. Mm-hmm. Ati i shërbishin veç me uj pa gaz, shisha dhe uj pa gaz. Dhe aty i kam provu për e të parë dhe më kam pëlqy shumë. Po... Nuk i për... Nuk i përdor për ditë. Njërë në muaj, njërë në dy muaj, kur të bje rasti, do me thëmë. A del shumë në promje kështu aji, a e dan jetën e natës? Jetën e natës. Kam pas dal, dikur, sepse adoleshenca ime ka qenë shumë e vështirë. Si që thash që 14 vjetë që kam fillu punë, edhe gjitha adoleshenca ime ka kaluar në punë, edhe kur qipësha shokët e mi që dilqin edhe shoqet e mija, unë rria në punë. Edhe punoja me shumë orë zjatura. Kur shkova 20, 22, ullë orari punës, sepse edhe profesionalisht unë ngrita qik më shumë. Edhe ullë orari, atë periudhë mosh 22-25 kam dalë shumë natën. Aman tani jo, s'po më pëlqenë fare. Sa shkoj rri gjysore, më fillon koka, më rëzitem edhe hiki. Nuk e di pse. Nuk e danë, do me thonë të ashtjetin jo, e natën. Në Tiranë, Biles, kam dalë disa lokale që bëjnë komedi.
A jeton në Tiranë te? Po, jeton në Tiranë. Okay. Edhe janë ca lokale që bëjnë komedi, stand-up komedi. Aty shkoj dhe knaqe më shumë. Kam fillu të ndjek disa gjëra tjera. Ti dokesh edhe tip i qetë, kështu që i aden ma... Jo, unë jam shumë tip i qetë. Jam shumë real, jam shumë transparent. Por ata se dini, edhe gjërat e këshia që mund kem, po, edhe gjërat që këshia që mund kem i pranoj. Pa. I pranoj se fundja fare, ky jam unë. Dhe duhet me i pranu me njëni tjetërin që ti të njohësh më mirë mu, edhe unë të njohësh më mirë ty. Normal. Kjo është ideja. Po ti jene, ke qef jetë në natës? Po, më pëlqen jetë e natës. Të pëlqen? Aman, veç kur vjene i mëgjesi që me zi zjohësh, unë kam qef mëgjes me u zjuhe, me shku në punë. Unë nuk... Edhe me i kryj gjitha të punë të shpisë para dite, më pëlqen shumë. Unë nuk zgjohem herët, s'kam pas qef as njëherë më zgjohem herët, kështu e kam pik dopt më zgjohem herët. A dhe unë pik dopt e kam. Kështu që ai burë që kam e marrë dhe me thonë problem. Problem e kam gjesin, e? Me në gjesin e ka problem, se po tash nështa kur të buna kështu nështa qona herët. Spedive që për momentin nuk zgjohem herët. A jeto pi pak shisha, se veç mund pa e pi. Unë nuk i pi heq, veç pijete. E kam seriozisht, veç për mua e mua e nga. Seriozisht, veç për ty e kam. Ok, shumë shumë palin gjerë. A po të pëlqen shia? Po, shumë e mirë, shumë shumë e mirë. Okay. Lumë që ndurët ati që e ka bë. Tja, dhe në me bo. Shisha? Po, di me e vona të gjelin aty, me i qpu vrima ta mam. Di me i bo, di. Di se. Dikur kam pas një shisha të vogël edhe bosha vetë. Pastaj ajo u thye edhe se përdora më. Sa vjeçari je tash? Sa vjeç jam unë tani? Unë jam 28. Okay. Për pak bëj 29. Apo dukna? Jo, më i ri dukesh. Më i ri. Faleminderit. Edhe ne qenë. Faleminderit. Kur e ke ditë lindjen? E kam mars, 27 mars. Largë paska. Largë. Largë edhe punë një muaj i bën 29, kështu që jemi po shkojmë rreth të 30-ave, kështu që duhet me e gjetë i shoqe, i nuse. Fatin e jetës. Po. I shola. Ina, unë të kam sjell diçka, si me të bë me unë një qikë më mirë. Ua, kam menduar... Sa të bukra. Falim dirë, kam menduar këto lullet për ty. Është një vazo me lullet. Dhe pse ta sola vazo me lullet? Dhe jo lullet të këputura. Shumë më pëlqejnë lullet. Faleminderit shumë. Të lutem. Faleminderit. Ina, kjo lullet ka një simbol. Me që është me dhe dhe me rënjë brënda. Këto lullet që trinë gjalla dhe trinë ka ishtë bukra, si që ti, këto duhet t'i ujisësh. Edhe dëshuria, do me thënë, duhet ujitur. Po, normal, për ti. E di. Dhe të shimë veç po vras menjen si ta uis atë dashurin që ti kërkon dhe si ta thuj atë akullet. Po mundohem t'jemi qetë, t'jem real, po t'regoj qdo gjo t'imen e nuk e di dhe që. Nuk është edhe shumë pështira për denë, se nëse më përshtatet mu personi akullin e thej na bashk. Pa tjetër. Po, s'është shumë problem. Faleminderit shumë. Të lutem, veç mbaj mirë edhe ujiti. Sa herë dhëtë me ujit? Këto, njerë në ditë. Veç njerë? Veç njerë. Okay. Edhe është mirë. Nuk harraj. E ke prasysh atë ajaksin që pshi gjama? Po. Me mbush me uj edhe me ajel ujitin këshu të petalet. A, i bën shumë mirë, e freskon shumë lullet. Jo me aodh ujitin direkt aty. Okay. Po me aodh ujitin të lullet. Gjani edhe këto gjethet më të gjalla, më të fresta. Shumë të mira, faleminderit shumë. Po i bëre për kujdesje edhe këto do rrinë ashtu si që janë. Okej, okay, shumë faleminderit. Edhe ishala nuk vyshke në kur. Nuk i lo mu vyshke. Faleminderit, ma premto këte gjë? Po ta premtaj, më stanin, kujtëm për i teje kom i muaj. Shumë faleminderit. I kujtimi bugur. Qka ke kry prej shkollës? Unë kam kry hotelëri turizëm, gastronomi, guzhinë. Edhe me atë janë futur në punë. Shumë mirë. Jam i prijur të bëj dhe gjëra tjera, kam punu dhe ndërtim, nuk e kam pas problem.
çdo gjë që kam arrit e kam arrit vet. Nuk është që më ka ndihmu familja për ndonjë gjë, ka ndihmuar familja, ka ndihmuar me fjalë, ka ndihmuar me besim, ka ndihmuar me përkraje, me përkraje këto. Normal. A i ki prind kështu të më shumë? Po, babi në kam të më shumë, po është 67 vjeç, kurse mami në kam çik më të re, 56, 55. Dhe dhoni kam të më shumë. Babi në kam shumë të më shuar, do me dhe në është i më shuar, ka dalë pension, është pensionist. Dhe unë i kam pension të ti. Kem pension. Aman, se ta shi, veç i fillojnë problemet edhe duhet me nidi që i ka afer. Po, normal. Edhe e këshume. Qa me po. Në emision qysh po njesh? Dje kur erdhëm. Po, dje kur dita parë kam pas emocione, më thon drejtën. Nga që këtu kam ardhur vetëm. Ti fol shumë po më duket djas, nuk. Po, kam ardhur vetëm, këtu nuk njoh asnjë njerëz, jam vetëm. Edhe ka qenë pak e vështirë, domethënë, me u ambientu me vendin. Ambientohesh hala, po se edhe me hongër ushqim s'di ku të shkosh, ku të shkoj me hongër ushqim, s'di ku të shkosh pish një kafe, s'di ku të qëndrosh. Edhe çdo gjë ka vështirësinë e vet. Edhe kur ndron njeriu, kur ndron klimën që shkon në një vend tjetër, normal. Fillon pak ndihet edhe më mirë nga te vetja. Se këtu më ftohtë, atje më ngrohtë. A të pëlqen si vend Kosova kështu? Po, më pëlqen si vend Kosova. Më shumë i bukur. Edhe Shqipëria shumë. A ke menuar ndonjëherë me pas nuset Kosovës ajo? Po, e kam menduar. Kjo është arsye pse kam marrë këtu, se unë diet të aplikoj edhe në programe tjera, do me thëmë. Kjo është arsye që ka marrë Kosovë. Ju të moshkët e Shqipnisë i dani shumë femnat Kosovës. Po, i duim shumë. Keni gjojë ju. Femnat e juve i duin moshkët tonë shumë. Po, se po i du, kur po flasin, mi duken qikë si më egrë. Atë me i shkujt, Kosovar, ndoshta. Ma të egrë? Më të egrë në të folme, se janë e kanë të folme pak më trashë. Jo, po me ndoj unë. Nuk me ndoj ashtu, po... Qa i shtyn që ti pëlqej? Kurse mu e di qa më shtyn që ti pëlqej femrat e Kosovës. Qka? Janë, mu më pëlqejnë se janë sinqerta, jo Qipëris që nuk janë sinqerta, janë edhe Qipëris shumë sinqerta. Po Kosova nga që është një vënd i vogël, edhe del nami shumë shpet, dhe këto femrat e Kosovës nuk është që bëjnë në një gjotë madhe. Kurse Tirana është shumë e madhe, dhe qas bëhet edhe qas ndollë, dhe ne nuk marrin vesh gjë. Okej. Kjo është në të. Ju femnat të mira i keni, veç janë pak gojën e kanë të amel shumë kështo. Po, veç, po mirë. Din me aktru ma shumë dyqysh. Na jena ma të sinqerta. Ma të sinqerta jeni. Po. Femra në përgjithsi është një kryes shumë e brishtë, edhe jeni që të gjithat sinqerta. Pak rëndësika, po të jina, që shkolla ke marrua? Unë kam fillu fakultetin, po e kom lënë gjysën pej, ta shkom artë kënej shkollën e mes me të artit. Të artit? Shumë mirë. A ke prirje për artë me bë diçka? Po kam, sështë që s'kam pëlqen. Të pëlqen artë? A vetë je aktivizu në i qikë? S'jam mirë shumë me t'ka të drejtë. Më mirë jetë aktivizohesh në biznes, kam përshtypje. Po, normal. Pëlqen më shumë do me thënë të aktivizohesh në biznes. Po, ashtu kështu në Kosovë kry 10 fakultete, apet sa apet t'i kibu marrë me një punë ose me një biznes. Kështu që na jenë në Kosovë jenë ato jetu, duhet ma mirë një biznes, një punë. Bërë nësa është e fështirë për ty me njëftu një vajzë kështu para kamerave, se unë jam mësu. Ti jam mësu, po për mua shumë e vështirë. Fillim e kom pasë edhe unë e fështirë, po e kom kalu. Shive si po dridhen para kamerave. E para me e jo? Para te e jo. Bravo. Para te e jo, nuk kam pëse dridhen mu para te e, pëse duhet... Ski na e emociona në e sanë. As emociona, as frikë, as i gjo. Jo frikë, ski nevoj me që emociona. As i gjo, veç para kamrave, po kam qik emocion, mos bëjmë ne i gabim, ne i mos temi ne i sen keq. Shfar në djenje është për ty me njëftu një vajzë në kamera? Shfar në djenje, është një djenje madhështore për mu. Në lëve në. është një djenje shumë e madhe. Së di valoj, shta përshive që nga folin e po folin e po folin e po folin e na më të ngrejt.
E zdi shoha ka bua atyre në kalunë në kini vënu në gjumë? Atë kena qitë në gjumë që ta shajo valen, jo. Jo. Hajde, fraj. Vishka shapo 5, shapo ngoj, të pini shisha, moha vetë. Lullet, ne kam prut gjalla. Pa këtu në qëllë kafeje të figurat shajt, këshin një shabile dhe sa bëshit ma vetë. Kena mi prut. Gjina, si do duk takimi? A me ndonë që do kemi një takim tjetër? Unë varet prej sieljeve tua tash, se zakonisht gabojnë djemë të aty për një ave, bojnë a i gabim tani one okay. Nuk dalë mon taki. Se t'kam vënë rej që zjedh gjithmonë qunat e ri që futat. Jo, jo, nuk është ashtu, se kom posu në dhe dy takime tjera. Kom posu dy takime me një person, po më varet tash. Okay. Varet vetëm nga... Varet vetëm nga ana ime, do me thënë se si do rri una në vazhdim. Tina ka qef me lujt këfiz, ka po. Ashtu që e ke rrugën me grupa. Në përgjësi, Tina ka pas qef djemë që ka një zanate, ka një punë, të shofin të që po ndodhë. Studio. Këthejmë studio.